ardhe dhe me shfrytzu të drejtën e votës, po nuk po du m'ju lëshu, se unë vise e thash në fillim që jeni ikona e muzikës, pa na këndu në diçka tepër shkurt për Prishtinën. Tepër shkurt një këngë, diçka tepër. O ta duash dashurin, eja në Prishtinë, a zëshkane, a bjondin, shihe bukurin. Kjo është një këngë që është bërë në vitin 1997 dhe pastaj në vitin 99 më kanë thënë shumë njerëz kur shkonim në koncerte në përbot, sidomos në Amerikë, këta që kanë përfundu si refugjat në Amerikë, tha e këndonim duke i prit ditët e kthimit, eja në Prishtinë, këngën e Mihrijes, po ta duash dashurin, eja në Prishtinë. Se është më i miri ky qytet, ta fala një jetë. Veç aty Bilbili kënon, ky Bilbili isha unë. Pa dyshim. Jo me shka, unë ju thash për Prishtinën, masive që ne jemi në Prishtinë dhe ju të drejtën e votës e shfrytëzoni në Prishtinë. Unë pju la me kaq dhe faleminderit shumë për kohën dhe suksesa. Du m'ju thonë edhe diçka të bukur, me që ishim te kënga. Unë jam popularizu për herë të parë një jetë me këngën Moj Kosova jone bukuro. Sot, me 12 tetor, dile dhe voto. E bukur. Pro Arta, unë isha pranë me Naima Bazin dhe Mihrie Brahen, ikonën e muzikës, si që e thashë edhe më herët. Unë nuk po e gjas ma shumë, vise ju lash me këto vargje të bukura të këngës që na përcollën